pastaj rikthehet tek 3 Dots pas 10 vitesh. Sony më hala është rikthyer për të punuar në studion e Flor Maesit pas kaq shumë vitesh. Ajo ka punuar për këngën më të re të punuar nga 3 Dots, të cilën Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Do të konkuroj sot në festivalin Kënga Magjike. Kënga titullohet Versioni Im dhe për vijën melodike është kujdesur Bruno. E pyetur nga produksioni i Këngës Magjike, Sony thotë është një nga këngët më të veçanta që un kam. Kënga mu propozua nga 3 Dots. Djemt pasi përfunduan këngën than: "Këtë këngë vetëm Sony Malaj mund ta këndoj." Rikujtojmë se Sony ka ndërprer bashkëpunimin që pas ndarjes nga Flori 10 vite më parë.